Buka s'është gati hala? Gati është. Veç që tu ftof. Ku ishe ma herët? Çka bone deri tash? T'ja po kujtoj që veç gajle t'bukës ka bo da? Çfarë gajle ki tjera? Çfarë gajle ki tjera ti? E kam babën, i kam edhe 100 punë tjera. Ha, se koka fundi botës, baba, baba, baba. Çka ki bre, çka i ardhë veti katërdheti? Oj, Zoti na rujt. Se të vjen shpe se me të pru me zor. Kishe bo shumë mirë, mos me fol hiç. Vëllai që të mirë, tha se me ty ty bën foljet. Me ty mas paku, mirët vesh njeri me fol. Zoni mos njihet. Baba, baba. Qa baba? Po mirë, po rrin baba ula. Nxehtë paska, më lut me qebe, super. Qysh be vëlla s'po të vjen marre për babë me fol kështu? Nuk je të fol për shok tani, lo vëlla. O çu bere bukën mos bën mo. Ke qëllu më i madh. Hiç mi këtu kam, çka më rrugë? Ik more del ka baba, po që po m'vjen gdhena. O, ju kisha lut. Jo, po bje së të rrugë, leti ato. Ha baba, ti do me fol diçka? Po deshta me fol. Haj. Jo e dini që jem smut. Po e shoh sa keni respekt për babën. Ju me pas respekt, nuk ziheni mes veti kështu për punë të vogla. Ki diçka tjetër me shtu. Çka me shtu tjetër? Me bërë këtë shpi mo. Eru në i zënë. Eu, qëre mëre, që që na buni mëre, që më që na buni me koj trend kështu së dorët më sjell mëre. E, mëre, e Zoti ma roft ja Rabbi. O që ka e më lë, o lë që ka e më lë, o lë për që ka na bërë. Ata të dhe mirë bobë ma ngritin tensionin. Kinë se kanë dhimbje për bobën. Ku me taj trend jo babë? Nuk di qofën e theft. Qofën e theft. Dhe bre baba ma i madh se kisha di qa mi bati, no. O, S'më bire, kesh. mos u zeni sa i ma i madh se ti. E ti pak duhet m'ja majt hatrin vllaut. O, bab, kuj m'ja majt hatrin, ma i madh se unë kur s'u rrit ai. Po i s'rritet dikush, kjo këtë ai vjetërsia s'bët beqëm. O, po bre bab, po si t'vje veti katërdheti. As nuk ka konsiderat që që ty në këtë gjendje. Që aja? Kjo Gjithë ditën në për telefona. Jo, kjo e urt. E urt kjo kam i ngu pa. Kush e urtë, bab? Hajtë se kimi janë një krisme në dhe ditë. Inshallah. Inshallah po thuhet kështu kam më po sikur jo, e? Sikur Ja, na? por, Zoti. Jo, baba, ja, me të po sikur na kimi këtu më rahmet për zgjalli. Kallzojnë për ta. Inshallah Zoti jam me shpirt e s'bahet sikur jo. Ani, baba. Që veç delik? Oh, pse nuk e bëj vërtet, kjo e vogël është. Po i bërë tas, se edhe këti që shtu ja ke këshu zhag. Qëre sët, vjen veti 40, edhe kjo që shtu ka me të bo. Po kush e ka ditë Që nuk formohet e nuk nolet që tash, kjo kur insan s'ka më bo, o bab. Po, në pozitë keqen keni qitë bëll. S'kisha pas qef me jetu ma, që shtu të ju po për çdo ditë të ju zonë mes veti. Jo, bre, bab, jo, të po që më shno, Po. shpejt i zgjidhëm këto sene. Po, po. Po, që shpishesh, shumë shpejt, babën keni mi përcjell. Shumë Jo, bre, shpejt. bab, Po, po. jo. E rëndësishme ti me ti mu shëru, Ai sa tjera të ke zgjidhëm. Po thirra Haxhi Kadri. Po thirra? Po. E çka du liku na baraj, pse s'rrin këtu me full? Po veç herë, pa, kështë përzej tavolina. S'ta është dalë një është. Pishe që. Bob, a je ma mirë? Ma mirë jam faleminderit. Ti e vlore. Jo, Bob, jo. He, moj bija ime. Sa do doja të kisha mundësinë me cu në shkollë, me vazhdu shkollimin, me kry fakultetin. Po me çka unë i mjeri? Unë e mundësi s'po kam. Në Kadrin, që i pata sytë në ta, e ma i madhi me na nimu, ai leje që s'po ngone s'po na nimon. Don edhe shpinë me na thy, o medet e Zotit. Hajt bre babë se rëndësi ka ti me kon mirë. E unë kam me punu vet, e bile për veti kam ja dal. Bija ime, zemra ime, shpirti im, mos e ndalo ëndrrën tane. Ti je zoja, ki me ja dal edhe vet. E di që dëshira dhe mundësia s'përputhen, por kur njeriu e merr seriozisht, me dashuri, gjen forcë e përkushtim, edhe ki me ja dal. Shumë besoj. E more babë. Po e din bija e kujna jam unë. E? Përherë jam burrë me ty. Nëse unë sot jam këtu ku jam, jam falë teje. M'ke rrit me tona të mirat që ke mujt e me edukatë. A çika jem. Edhe pse jam smut këtë gjendje po m'jep forcë. Zoti të rujt e të ndihmoftë. Ishalla nuk vazhdon ai me këto farë me këto farë sjelljesh se. Hajt bre babë mos e rano veten, edhe atij i bjen mend dikur. Të pastë baba. Të paçëm edhe na babë. Veç të paçëm shnosh, se tjerat krejt vijnë vend vet. E. Sa po menojka baba për evlad, kush nuk po menojka. Edhe sa po tutka prindi për evlad, Mos e gjet evladin ça menon prindi, por gjithmonë gjet ajo që e menon hasmi se hasmi menon që po qera ke prindi gjithmonë ja mendon vetëm sfidat. Ki drejt babë. Ti pusho e unë po çona se kam hala punë. Për çka të vy unë jam këtu babë. Të pastë baba, afro të përqafoj pak. Të pastë baba. Paça baba. E kam shpoftë zoti, edhe trendi. Aj zoti. Hajde. Po ti çik fort e ke çu zot bujti. Jo, lloj për ty tepri pak për kjo. Çu të zoti. Çu se të kushtë, çu, çu. Po ti djalë, A je men more ti? Po le bob, le bob e se u trani. E ti zoti. Ky me konë men, që nuk banë bob. Zoti ftyrën ja marroft. S'ka konsideratën, të thash. S'ka konsideratën, more ky kështu. Që këqyri, harnin për thesë. A i ma mi bob? Po çfarë miri me këto? Po i shnosh me ko këtë smu. Jo të lënë. O ty be te vrije me to. Të kallzoj drejt. O bob. Çka me ta? Kishin dalë aplikimet për fakultet. Po. Po, e kam plan bob, me shku me kqyr, qysh e te ku shkon procedura e regjistrimit. Ani bija jem. Çka the, çka the? S'po flas me ty, po me babën. Me çka më shkollu bre ti? Me çka më shkollu? Punoj vet, nuk jam zor për ty as një pikë. Çfarë hajri me prit prej teje? O, me konë që punojnë çika, e gratë. Na burrat veç komën mi komë kështu moj Duhan shtrajt kerre shtrajta se po. Që se njeri s'kom pa Nuk kam thonë këtë vjetrit Mos ta fal zoti mashtin buton Sen ma ran nuk kanë këtë dy jetë Vend që mu mërzit mu brengos Që s'mundet motra me shku në shkollë Ky gëzohet. Kush o bob mu brengos për motër, po ky me ka që brengoset i vje keq pak prej teje, çfarë gjendje je, e ky ça bën, ma i madhi i shpisë. Nuk e di ka dul. Ça po të vin për shkollë, ça po të vin shkollë? S'ki nevojë mu shkollu, se sen s'po na vin shkolla. Shujti zorin mos tani. Unë çka baj, kismeti shnosh me kon, i gjallë me shpirt, pa e çon n'shkollë se jo. O Zot, o, o sherin jam po. Të shohëm kush e ka lënë. Babi, unë nuk dua pasuri, dua mundësi. Ti me mesue, me punue, me besue. Një ditë do të kthehem dhe të them ja ku jam, mesova për ty. Oh, oh bija ime. Oh, me preke në shpirt, oj bija ime, me këtë fjalë. Zoti të rujtë e të nimoftë. Inshallah i arrin qëllimit. Besoj që kjo ka me qenë medikamenti edhe ilaçi ma i mirë për këtë sëmundjen time. Po, në të vendosi qëto e pusho më shlirë. Faleminderit, bija ime. Faleminderit. Faleminderit. Sot po do kush ma mirë, po. Po, edhe për ata dhe po lexoj ka pak. Ani, baba, ani. Kush është? Hajde, hajde! Vllazën Mizallarti e në orë. Hajde, miq! Hajde, hajde, Mirë se ju ka për Zoti. Hajde, hajde. Hajde, hop. Mirë se erdhe. Miq, amoj. Si jeni? Amoj. Hajde, miq, amoj. E, në zë do është me arzu, Se vrej një botë losh? O që shije, Për më njerë fajnë. a je ma mirë, Po, po, ma. a je shqyqe. Jo, po, po, a mojta, da, po. Qysh jeni, jeni të mirë. Zë që që. Hajde mirë, a mojta, da. Faleminderit shumë për juve, që keni gjetë ku. Që jeni ardhë. Kur po vini ju, po ma lehtoni dhimbjen, edhe po ma hekni mërzinë. Mizallar, amojt. Po, Si e ka të Familjet, vet. Krejt, po, po, mirë. Mirë se ju ka pru Zoti. Mirë se ju gjetë. Vetëm e shqyqe që... Po, fshi, hajde. A jeni për kaj kafe? Po, bon, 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 s'ka. Po, po, bija ime, birja kaj kafe. Birja kaj kafe. U bo, bo. Ani, naj tre, naj. Qështu, po, si veç të shqyqe si je ma mirë. Faleminderit shumë, faleminderit. Po, lota që shka lutë. Valla, je më losë. Kështu më ka përcjellë. E, qa. Që të të i menu? Kanë thonë plesht e kumniku në koj, po nuk i kemi analizu çka kanë thonë. Të ri të njeriu, zi të njeriu. Kur jam kon i ri, nuk e kum kursu veten. Nuk kum zgjedh punë. Veç me fitu diçka. E mu bo idare. Po tash që u smura, këtë këtë idare çka e kum bo, e kisha dhonë, veç mu shëru. Qështu veç inshallah që është ma shpejt e ma mirë. Inshallah. Merre pini, pini. E, Qysh je bre vlla? Mirë, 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 ma mirë jam. Faleminderit. Po, po. Po më shërben vajza, po më rrinë gati, qështu. Shqyqe, shqyqe mirë që si. Shqyqe që ke bo ma mirë. Faleminderit shumë. Shumë faleminderit. Inshallah edhe me përgëzime jo thej. Qa me bo. E, po njeri, ka një herë smuhemi, ka një herë. Pa qefe mi, po e natyrshme. Po që me Jo, po. A do një sheqer ma shumë? Jo, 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 mirë, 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 mirë. Jo, po. Fort mirë, po. po. Mirë ju boftë, faleminderit. Apo më rënë gjatë që shallë. Po, po. Po, e, po rishtret, e, ulur, po. Bëni vetën më mirë pak. Po, po. Një shyqyr që jema mire. Shyqyr dash. Shneta ish kryesore. Po, s'ka tjetër. Pa shnet s'ke shku S'ka tjetër. Krejt botën me ta dhonë, Sen, sen s'ka pa shnet. s'po t'vike. E marrë vllazën. Ma shumë po më rëndon puna e vajzës se s'po muj me çu në shkollë, s'po kam mundësi se smundja që e kam trup. Është e shkëlqyshme, ju e dini. Kjo, Se, se dhe vëlla mos me qu ato në shkollë me, me, me shkollu e sene se ke vajzë shumë e ndershme dhe veç ka të nderoj. Shumë be vëlla, po çka po thua ashtu? Qysh me shkollu çikën? A dhe na s'kena mrrit ajo koha moderne. Jo, më qysh je, u ko kur o koha e kur. U ko kur o koha e kur, e ko koha e mëshme, tash duhet më shkollu, duhet më se. O vlla, edhe mu në ki kra. Me çka kam, çka të kish nevojë kam me ndihmu. Faleminderit shumë vëlla. O më gjallarët e mi, po çfarë të keqe ka mu shkollu e me punu qika? Çfarë të keqe ka? Me nimu familjes. Bravo bebi, që është duhet edhe me, me gra shkollës që sa të mush ma mirë, ma mirë me mësu. Ki përkrahën Ja kom borxh këtij babe, se më ka rrit. Përkrahën tonë. Unë që të nuk jam me juve. Kush do m'ja qit veti faqen e zezë dhe t'ja qet. Ti ja solla morës dhe të i thonë. Jo, Jo, Kush në je për marë? do s'kisha me thonë. Faleminderit, vëllazët e mi. Ju më dhatë shpresë se vajza ka me kry shkollë. me emër Zotit po. Me emër Zotit, po ka me thonë. Faleminderit shumë, shumë faleminderit. Hajde, hajde. Dita, Medita, jam kujdesore e klasës artës dhe ishta me bisedu diçka me juve. mirë se erdhe, hajde uno. Hajde se veç me prindi. Hajde mësuese, hajde. Mirë se erdhe. Përshëndetje. Gjeta. Mirë se erdhe. Mësuese, faleminderit për vizitën. Si të qoftë je mirë pritur. Faleminderit shumë. Është detyra imja, e, dhe ishta me bisedu diçka edhe nëse është orta të. Po, Orta o këtu, po sot vallaj nuk o mirë diçka me humor. Po këtu është. Ort, oj Ort. Ort! Qëta është vjenë? Oj Ort! Mësuese, Përshëndetje Orta. më falë që s'kam ardhë, por nuk di si t'ju asqaroj. Nuk ka që s'dua të di, thjesht është një situatë e ndërlikuar në familje. Orta, asnjë pengesë nuk e ndal një vajzë me vlera. Shkolla nuk është vend që na ndan, por vend që na bashkon. Qa u kje zhurmë kështu, bre? Qa u kje zhurmë kështu? Asgjë, ja ulu. Ulu, ulu, vlla. Qa e që kom ti? Ulu ti. Kush është kjo bota? Kjo është kujdestarja e Ortës. Ka ardhë me u sqaru se disa ditë Orta ka mungu në shkollë. Ju e dini, zonja mësuse, po dhe ju tham edhe juve, ndoshta edhe jeni n'dijeni. Unë jam lodhë, jam plakë. Dhe ma shumë se kaq, unë jam edhe i sëmurë. Mundësi ekonomike nuk kam. Përndryshe, dëshira ime e flaktë është që të dy vajzat me i çu në shkollë, edhe mos me ndalu shkollimin. Zotni, ne mundemi me kërku ndihmë komuna ose një bursë, me rëndësi është këtu me vazhdu shkollimin. Qa pa të vynë shkolla po është familjen? Qa i vynë shkolla qika? Qa i vynë? Pa rrinë të shpia, kanë punë bërë të të fshinë, dalin që atje të poshtë, kanë ishin e porin, kanë një me punë të shpia kanë, qa po të vynë shkolla ditë sotit, hajt? Qa? Qa shtu edhe asë i të që ka tek, shkolla, shkolla. Hajde më e poshtë. Zotni, shkolla nuk është një pengesë për punë. Po të vërë shko ti në shkollë? Shko ti në shkollë? Qa i vynë shkolla në sojna? As kësojna, as jonës nuk i vynë shkolla, kush do? Edhe kena desht. Zonja mësuse, faleminderit shumë që keni gjetë kohë me na vizitu dhe po di arsyen pse keni ardhur. Shumë faleminderit. Mirëpo tani besoj që jeni e bindur edhe e keni kuptu pse Arta ka mungu nga shkolla. Edhe mu po m'vjen shumë keq se në shekullin e 21 me pas kësi njerëz Me kundërshtu motrën e vet për shkollim, s'po di. Po ti zonja mësuse. Ti ka ke shumë interesante. Po, kjo është shtëpia jam. Ty, unë e vendosi. Nuk ki nevojë ti me ardhë pej shkolle e me po lutje këtyne e me i pizot cikat në shku në shkollë. Qa kanë me li për shkollë të? Po, të të këshyrin babën. Është baba unë smut, unë e s'më kam pak, duhet me dollë me shok, me sene. Kuj ma prite? Gabim e keni. Gabim? Shko ka zëjnë të zërë Më vjen keq. E je mirë se ardhën sa herë dush. Po me po quna se tash fillon koha mësimi. Po vallaj shumë e ne. Bile shumë kenaj. Shumë kenaj. Çu hajde të vishtu të stara. Hajde, çu. Se qështu? Hajde, hajde. Del që atje po. Del që atje se të me rohë. O jo, ora, ti, as mos rofshëm, as mos u qushëm. Ha, qa po na po ti? Na po ne hurë me mësusën. Kush, qa ko me li para ja? Mësusja, more? Po pse more ja me orë të më kallzu mu? Qysh more pse me orë? Po qa ka me li më shkollë cika të po? Mësusja është prindi i dytë i fëmijës, o djalë. Po, po më hongre. Çka ka pi ky droga? Çka dreqi po pena veç? Qyshtu, qysh si budalloku? Që të ka teka aty me këtë shkollë? Që të ka tek me këtë shkollë? E ty çka të ka tek mos me shku? Qa ka me li më shkollë të? Me shku shkollë me mësu. Të të nej shpi, me punu, me fshi, me pastru. Ty me të këshyrë që ka nejar, hajt. Edhe, të më ro me flajt, gjuma që tesa. O, me kon hajt veç. Gjuma e soke gjuma, gjuma që. Me kon hajt veç i ka të kisha. Per flajt, Cesarina. Per flajt. Per. Eu, mos rafsh as mos u qofsh. As të jasur. Jo, Allah, i ke morre. Uf. Shumë e dritën. A unë po pret me që me shima? Që u bërë shime bërë të vrafë, zoti të vrafë qa pa po ti. O i sarë, shumë e qatë dritë. Baba, je ma mirë, a ke pushu hiq? Po çfarë ma mirë jo i bje ime. E harrova smunjen tem. Çka më ka bo Kadria atë ditë kur ke mësusja, me dit pse po mungon Sara pi shkollës. Valla bre bab, na ka korit. Edhe bre bab me i fol pak u tranu krejt te shqiptarët, kushdo që të vjen e ka në të me prit mirë. Sara, oj Sar. Hajde, hajde. Përshëndetje. Përshëndetje, mirë se erdh. Mirë se u gjeta. Hajde unë. Përshëndetje, mirë se erdh. Hajde unë. Përshëndetje, Përshëndetje. Përshëndetje. Drejtorish, a mujte? Mirë se u gjeta. Si jeni? Mirë, faleminderit. Ju? Gëzohem që jeni mirë. Si jeni ju? Mirë. Me shëndet? Po, po. Se ndëgjova pak se kishin mësusja këtu të arta dhe u ndjeva shumë keq se çfarë rasti kishi dhe po përjetoni. Faleminderit shumë. Vetë ardhja juaj këtu tregon interesimin dhe përkushtimin që e keni. Ju falenderoj shumë dhe ju jam mirënjohës. Faleminderit. Por gjithsesi jem prind dy të fëmijëve gjithandej. E vërtetë. Shyqyr që nuk është ai djali. që na ka shkaktuar problemin atë ditë. Po, unë Prezencën e mësueses, thejke ju s'ka çka me lyp në shkollë. Këtë ku, shekullin e 20, 21. Besoj që u ndjeva shumë keq, po apet më vjen keq shumë për jush. Se dhe ju keni dëshirë të avancohet fëmiu yt, po Shumë e vërtet drejtoresh. E di që ju jeni me punën zane. Sigurisht që edhe mësuesat i keni lënë për klasë, procesin mësimor edhe jeni ardhur. Po, po. Faleminderit shumë. Besoj që me bashkëpunim tonin edhe t'juve, Po, gjithsesi. kemi arrit. Besoj që po. Do ja Faleminderit dalim. shumë, respekt. Faleminderit juve. Faleminderit. Faleminderit. Kalofshi mirë. Edhe juve, ditën që ju pash. shumë faleminderit Ditën e gjithashtu. mirë. Ditën e mirë. Kalofshi mirë, çdo Ditën e mirë. Ditën e mirë. Ditën e mirë. Kalofshi mirë. E bre, çfarë drejtoreshe. Valla jam. Me bo këta e nardh me bo neve neve, edhe pse na u ka mreni me shku me kërku falje të ta. O, kush na nimon, më ju shkollu juve. Ja, rabi zoti e rujt. Amin o bab. Ku e kam qirapën? E, ku, ku për me... Çu, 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 Merru me çu, çu, merru me to, merru çu, me me shku çu, qirapën? Kush me ta që Ec bash me, ti, ti, Ulu qëto? Ulu! ec. Ti, ke tranu, ulu, ulu, ulu tash! Pasha zotën, hajde se kallëzoj. Ufa. Ti tranu krejt? Ec qirapën ma ti. Që për ta që? Uf, oj trend, bre. Ha, ku ku për mu qam ka gjetë. A mo është pija me trend. U, po, e harru as për trend. Po, Osmanu, O, që more, hej. e, a je excited, Se man? po ca kohë dikush ordë, hej. Që more? Po, i bre. Që more se dikush të dera po ca kohë. O, flaj, besh atë. Uf, a mojtë, a mos bajt punë me trend. Si, a je mirë? A mojtë, Se, a mojtë, a që të hirë për lozë. Uf, a kishi. O, biq, a mojtë, a O, që kam mirë. Hajde. Si, a je mirë? A vesh flajt për rëna? A kishi. O, jam kësy vonë. Vonë jam kësy kisha. Shi, a je më Po, mirë? ja. Po, po. Po jemi të jam, haj miri. Po, po, Ma që mirë mirë. kish ra me mjekë, Jo, jo, që sa më shkaj Jo, shumë. jo, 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 mos fal që jëshin më tim se... Jo, Mazim të marrë që kemi zemër se s'mu. jo, më këtë që tash ka mase... O, sora do të na bjetë ujshe për na koviti. Pre, Ja. se di që kanë gjerë të lashë. Kanë që I mirë. ri është kjo e ka latë që tash kjo vjen vetë i ri Po, është. po, i ri 50 vjetë. I ri 50 vjetë. Aqe, sa pa bënte, qysh je? Se, veç për rrimë që Sa pa bënë ata djemt? Allah se janë veç për rrimë që po. Ka shpia të do për punë ata unë se. Veç të netë. A të sa ti, sa punë? Që? A u do bëj, qysh ka Ta, do po, Qa po bën, qa po bën? që, që, Që të duan e se. Po, po, mirë. Po, po. Jemi në rrë. Mirë, mirë, Allah. Jo, ka po. Qysh po ka lënë? Mirë, mirë. Ku Ti je që bërë më të shi, shkompoli? që, që tu, anej. Se, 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 për me gjallare, këto e kam maja ranë, vallaj, mos i me të Se, hapë rrugës. se, dhe se njëjtë jeni këni gashë si shëti. No, është, që është të rënë. Jo, jo. Pas me pas që është smurje. As e fukarallok, as është plesnija, ma e ronë se me pos ah, mo, kundë. Tash për minimal edhe ai tjetri. E unë e kam hollën një që që i ka të shkollë, e në kohë kujdestarja, e masanej drejtoresha, atë ditë kur u kom mësusja hurë më kanë bo. Hurë! E i shu sha drejtorja, drejtoresha, pe atit. Çfarë drejtoreshe e mirë? E ju dhem shumë po, çka? Tash e që zotë drejtoresh që nuk është. Ai që ka atë ditë, kur u kom mësusja se pasha zotën, s'na kesh lënë më morë vesh. Jo, po që shi do të më marrë vesh se që do të më qenë shkollë që që është. Çikën do të çu. Një, një. Ne ishim kanë lehur me këto çika, me kërtë në ditë. Po ti e pishe që ke kohë e re, orë tash të do të më shkollu tonë, e sen për diçka për keq, po shkon në shkolluat edhe i ndihmon shtëpisë e familjes e krejt. Kush për miq, kush po shkoll? Kush? Çika. Cilla çika? Çika e, e motra jote. As motra jam, as çika jam, as çika jote, as e këtina. Nuk guxoj më shkollu. Gjo nuk i vyn shkolla. Qa po keni tek me këtë shkollë? Qysh më Mirë, ki, qa, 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 mirë. Çika do të me vazhdu shkollën. Si çika si djali. Se dhe shkollë për me vazhdu? Shkollë që do po ka lënë me vazhdu. Me vazhdu. Motrat e mija, ja. Ja, ja, po, po. Po fakulteti kam i kry. Fakultete këtu ka me kry, vren çika qysh. Po, ba, e tranu krejt me ato çikat, plën me te, ti zotit aj. Pasha zotit e veç një pjeta. More ky ky më i vjetër hajde po tepër do të me ditë këtu që që shkoj tash. Që dhe që pa shkollë s'ka kurrgjë s'ka përparësi s'ka sen vetë zotin. Kë kanë tranu tret ma za ma keq. Pasha zotit. Ju keni trenu jo se na na jem fort mirë. Këtë na janë të shku shkolla të të shkollu Po, të. kollaj njeri i qetë 50 cupa dhanë që në gjerë se një plak. Mirë, ki, Krejt qa, u repo, krejt u tranu. Krejt u tranu. Hajt, po, S'po se. se po valla. Shkolla, shkolla. Po ju ka zëva. Na na ki përkrahjen Po me ju s'ka ka dush. zëva i Me s'ka shohë. dush na ki përkrahjen. Po faleminderit për ju. Faleminderit për Nuk juve. po i ju marrë po vesh, vini po karrierë. as vetë që të thonë. Po i marrë vesh, as vetë që Qa jënë bo një goj. Goj. Jënë bo një goj për mrapsht. Po çka met keq bëre çika këtina që s'shkojnë shkollë. Çka met keq? Lehti të po vaten, ona jena atëj, i knoqi, tash u martu, për marak zë. Po, po, mirë e ki, qa, qa ashtu, mirë e ki. Se nuk du aty. Me men që s'din me po hesap kur gjë mëre. Emrin e vetë dhe me Ka shkollë. mojtrat e mia, krejt din matematikën, uj. Po po kur të merr ndaj detyrë bodi shka dhe aty tash i rrit kat, ua motra jam qështu. I loqet një për duar s'din. Ai ne po me dallosh dhe mi. Ka fitor dhe najt, rina sot tani. Ka fitor jo, po mi drejtu punët e mi, janë shpejt jam. Qëra ku dera, u dha mori ku. Edhe na kem Po, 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 drejtë mirë e ki, qa ashtu është. Vllazën vlla kem edhe na kem drejtë në këtë në Vlla kem edhe na kem. përzi pak. E kur e keni vlo, pse se bashit me mojt atje? Ja, Merë ne edhe këto, se edhe kysh, janë su kam këtu. Ky me si pra me si ty të poshtë me si to plashë se qështu se ki Se e ka thua mi? Sa mirë qështu. A pe dini me ka të folni, a pe dini çka një të Jo, thonë? pi di na çka po flasin po mirë. A pe di tese. Po, se janë Apo që unë e marrë në shtëpi. Në janë na mu çu çu. Hajde u lavori ku. Vlla na ki për kras ka të. Ket, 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 ket. Hajde syt po s'ja po. Merë me edhe këto. Sa s'po më duhet as kjo. Ja, s'po. Ja, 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 kjo kjo rri. Hangë. Ja, ja. Po që, Jo, na, na, ka unë me shpejt, ta ta qartë masi, të dini që. unë me ta po shkoj. Hajde. Hajde, shko, po s'ki me kanë rrenë pasha zot. E ty, ty të përshëndet, e ty ty pra rruga mor bile, bile du me të përcjell desh atje. Po, Jo bre po, pa ta e tranu, që i ka shkollë, që i ka shkollë. po, S'din kur gjë ta. po. Hangën me këtë bashkollë. Krejt që ta janë tu me pizota të buta. Krejt që ta. Po, mirë. O, jort. Ort, moj. O, jort. Fal bab, O, ku Sora? Sara u shku me marrë mjeken me arë me ta mot shtypjen. E, ju bo shnet. Ani që ka jam, ani. Ani se s'jam mirë. Hajde unë. Hajde. Bob, a je mirë o Bob? Wallahi. Kjo doktoresha, orë me O, bonis. ju bo shnet. O, që ka jam paske po mirë, se paske po mirë. Doktorish? 61 i lodh? Mirë, jo. A mund të vlodhe? Ka dole. A ki nevojë me, me të ndihmu në diçka? Po. A që me më bo në dorë shtypjen, a? Po. Po, veç Ah, to, orë. pak e shliro pak. Ama asha tjetër, po? Po, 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 po. Ka dole, ka dole, Ka do të që. ka dole. Jo. A, doktorish, bre. Shko ka bet qik, bre, kja. E, Mos na larë zoti qëre çka është shkolla, që po thojnë ata të mitë. Ja sa ko, shkolla Korçës është, o, Qe bro? Tha ti shko Kadria këtu mi po që tash mi tho, qe shkolla? Sa shkolla kur gjatë? Hajde rëvap se dhe Kadria mushet me ndikur. Po, po, kur shkoj unë e krejt. Hajtë të Po, more, po, kur shkojsh ti krejt, ti shumë se po punë më shku. Tash mas ti bjen. Oh, që po të njëjtë. Ti që pe mene që to ku të shkoj krejt, se vetë zoti di ato punë. Allah, zoti edhe ju, mi pishe vetën. Bo, bre qetë që tash. 180 me 60. Faleminderit sërish. A o keq, a? Keq. A? A, a ko, ko, krami ullë Po. pak. Qështu kemi përdor një herë në ditje. A para buka, mas buka. Zotni, qëto kokra i ki para buke. Faleminderit doktoresh. Faleminderit shumë. Respekt doktoresh, faleminderit shumë. Natën e mirë, zotni. Natën e mirë, faleminderit. Po, unë të përcilli mjekën. Po, po, ani, ani. Ani, ani. E, ulu, ulu qika ja. Tu kokra mi la mjek ja? Para buke ki. Mirë shumë, faleminderit. Nuk harro ti mi kallzu. Jo, mos Ops. A të në lu, po, po, se, të më shtra edhe pak. Hajde. Jo. Oh, Hajde. ata. Shoqe, shok, mirë se erdhë. Mirë se u gjetë. Sa kesh sot në fakultet, më regjistru, po ty nuk pash. Nuk më ke pa lenë se nuk jam konë. Keq ke bo shumë sot. Na për qëtë punën e ardhë të. Me fol me ty, me të nimu, sa dhe pak që mujna, edhe ti më shkollu, pse jo? Faleminderit shumë Suse. Kjo që e keni bo ju për mu, këto e bën veç shoqënia e vërtet në ditë e shtira për shoqëni. Po arsyeja pse unë nuk munda mu shkollu, edhe pse e kam dëshirën më të flakt, është se vllaja im i madh është shumë kundër shkollimit tem edhe të motrës teme. Shumë keq. Allah hila më kallzoni qysh është atje në fakultet, qysh muj mu regjistru se gati e kam me kry shkollën e mesme. Shumë lehtë është. Vjen shtatori, aplikon edhe mos se le shkollën. Të kisha Ashtu? lut si motran, vazhdu fakultetin me regjistru, se dhone kum lanë qështu keq, hajt sot, hajt nesër, e s'më rrihet banes, punë, banes, punë. E di bre shoku jem që ashtu që po thu ti, po Sigur ta kisha pas një vlla si ti që më kupton, do e kisha vazhdu. Po, baba tash e ka bo një mush. Edhe ka shëndeti, nuk është mirë. Sytë i ka pas te që ky vlla, po vlla jam, unë ju kallzova. Është shkaktori vetëm që unë nuk muna me vazhdu në këtë drejtim. Po, unë jam met tash me një mes, jam met mes dëshirës të flaktë për shkollim edhe mes vllaut që nuk më lejon. Ti do është më shkollu, more. Mos me ndëgjo vllaun, ty të vinë pare. Mire ka ki shoqja. Shkollën do të me vazhdu, pa shkollë s'mundesh me ba kurgjo. Ma letut shumë e ma nimut me zgjidh këtë punë me bo një zgjidhje. E pse qaj vllau jot nuk le me shku në fakultet? Nuk e di. Veç e di që është shumë kundër kësaj pune. Si për mu, si për motrën e vogël, e ka të njëjtin menim. Veç inshallah në të ardhmen, nuk ka me pas për qika të veta. Sara, ëndrat nuk presin gjithmonë. Dosh me vazhdu fakultetin me neve bashkë. Ka me u mundu me bo çmos e bashkë mu nisë në këtë drejtim. Ka me u mundu me bo çmos që këtë mirën e juve, që e keni bo ndaj meje, mos me lanë anash. Shpresoj të jetë kështu, Sara. Qefi jonë është me vazhdu edhe ti shkollën. Kom me u përpjek. E që vllovit, a pen alkohol, a? Që u vërtet. Senet familjare diskutohen veç në familje, po me sodën unë e vërtetova këtë hap që keni bo ndaj meje, unë e pash që ju përnjëme jeni si familje e dytë për mu. Jeni një vend ku muj me gjetë mbështetjen, ndoshta qatë mbështetje që s'e kum gjetë as te familja jem. Po mendojmë për ty ma shumë për të arritur ma përpara. Se dhe unë kështu mendojsha për sot e për nesër po meta. Kështu që unë po flas si motrën tem. Faleminderit vëlla. Kam me bo çmos që në këtë rrugëtim me vazhdu bashkë na. Të meriton sot. Në t'ardhmen ja u kthefsha unë me të mirë. Sa orë ti prej neve gjithë e ki mbështetjen. Edhe unë s'kam me e lon këtë mundësi që ma keni ofru ju. Kam me bo çmos për këto. Faleminderit që keni gjetë kohë. Shpresoj edhe ti me vazhdu, bashkangjit që është nis, e mos me met mrapa. Kam me bo çmos mësuse. Kam besim tek ti. Na po qohëm. Faleminderit. E kem se harro këto fjalë që të them. Zoti ju rujt. Faleminderit. Faleminderit. Shko vëlla jam, po se s'bën hajt, O, përshëndetje. Përshëndetje. Hajde, hajde po më tjetër. Sa, do mirë që posh. Se kom dëgju që ja fakultet të s'ke mujtë me u regjistru. Po mësuse, që është është. Po ti e din gjendjen tonë qysh jena. Baba smut, mamën s'e kam. Ai vllau punon, po ti e din edhe vet, ai s'është për me shkollu motrat. Është kundër për këtë punë. Sa më kom tregu më herët që muna me bursa, dhe muna edhe me formular që tash me plotësu. Sa, nuk më di gjendjen. Ah, sikur të kisha mundur. Tash po e shoh që nuk jam vetë. Po vetëm dritë e diturisë është burimi i lumturisë. Faleminderit shumë mësues. Për ndihmën. Shumë faleminderit. Zoti ju shpërbleftë. Jo, jo. Jo, jo, faleminderit. Faleminderit shumë. Alo dhe motër, a mujte me bo diçka? Pe shoh që si diçka në terezi, amo vash Zoti e ki pi lodhje. Valla motër s'mujta me bo bash kurgjë. Mos u mërzit motër, baba s'ka pare për shkollim, vllau s'po na len, amo nashta Zoti e hap një rrugë për shkollim e munu mu shkollu. Nuk e di valla motër, jam lodhë tu lyp zgjidhje, tu lyp mundësi dyert e mshelme. S'ki ça i bën. Kur nuk të përkrah familja jote është e kotë. Di që po mërzitet që s'po mundet me na nimu, po... Qa me bo? E dim, s'ka faj, amo e ka hongër kjo dynja. Po le, edhe ky smujën e vet. Edhe pse e ka smujën e vet, po mundohet me na dalë krah e me bo çmos për neve. Po shyqyr më që e kena gjallë apet se mos me pa pas edhe babën, qa kishum bo? Për atë vllaun ti pe sheh puna e tij çka është. Motër, mos u mërzit, baba edhe pse është smut, ai po menon për neve. Kështu që mos tani. Qashtu është. Oh. Erdhe bi? Po, po, erdha. A pushove ti? Po, po, mirë. A u lodhe? Jo, jo, po. A ke rregullu punë nesër? Jo, po. Ka kohë edhe do ditë. Ti je e fortë. Mos u dorëzo. Kur të bashkohen drita Dituria edhe shëndeti nuk ka çare pa u gjetë zgjidhja problemet edhe ardhmëria është e sigurt. Ishalla babë. Babë, mos u mërzit, na jena të reja, kena mu munu me gjetë punë, mu shkollu, kështu që ty mos ta ni, kena mu kujdes edhe për ty, se ti je baba jonë. O faleminderit ti bijat e mia, ju post babi, ju post babi se unë nuk jam vetëm derisa ju kam juve, unë si me i pas 100 djem, derisa t'ju kam juve. Na ta kemi borxh, të kena babë, si kem çika, si kem djem, Me borxh jau kena prindve. Eh sikur të ishin kon krejt rinia e Kosovës me i dashtë prindit kështu si ju. Mirë se keni ardhë me gjallor. Mirë se ju gjetëm. Po vëlla, je gjallë, more, je mirë. Ka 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 flajt. Baba është flajt pak po pushon. A në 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 bërbi veç në të pushon mirë që në të pushon pak se je në orë veç me pa pak e me nejtë. E më i bija o gjithë. A gjallar a mujt? Po po që e në këtë. Qysh jeni? Mirë, mirë. A mujt? Po po e në këtë. Babën e paska zo gjumi pa. Po valla po, zërë e thirë, po... Jo, jo, e thirë, me thirë. Me flenë të pushon pak se... se Po! A pushove qu se kanë ardhë gjallar? E, fërnjes. Mirë, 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 mirë. E, bebia ime. Faleminderit që më thirre, po u dosht pak ma herët, kur i Jo, valla s'deshtëm më rasi se unë thashë valla e, e mirë, po S'ka ndosh bo me ta prish gjumin. S'deshtëm me ta çarë gjumin, thamë do të pushoj Po pak. më vjen keq që më paska pa nxon gjumë i thellë. Jo. Edhe vërtet, edhe po më shtoni që s'po kam diçka me ju sjell në tavolinë. Si s'ka nevojë, se më besoj se s'ka s'ka nevojë, veç shyqyr që je ti mirë. Faleminderit shumë. Mirë kofshi gjallar. Sigurisht që mos keni pas diçka llaf. Valla na për shta për Sarën. Për Sarën erdhëm që me ja bo gjithqysh do të do të për me me çu në shkollë këta me me. Me shkollu. Ah, ma mund, ma du, ma du me ja dal, me shkollu këtë çikë, së më dhe krejt Me emër, me emër Po po, Zotit kena me ti ja bre dal. boll po mundohesh në ato mundësi tua. Me emër Zotit kena me ja dal dhe kemi, kemi bërë gjithçka. O vllazën. Zoti ju nderoftë mixhallar. Faleminderit. Se Këto që e bëj, është një vajzë, e bëj për babën e për familje. se ashtu, kjo një vajzë e mirë, një vajzë si, si e jene, si e jene, kjo është vajzë e shkëlqyeshme dhe ka, i ka shku shkolla mirë, e është gjynah. Gjynah kjo mos, mos me vazhdu, mos me shkolla dritë. Vërtet vlla, ashtu është. Kjo vajzë meriton gjithçka, për mirë. Po, na lehe që s'po i kem mundësitë, po po kem edhe pengesa në familjare. Ai djali, jo që s'punon, s'ja don hiq, po edhe po m'i nxjerr telashe, more, po ma pengon me shku në shkollë. Hajt bre babë, veç ty t'paça shnosh, se edhe ai zbutet I, bre. i gjinet, i gjinet, aty, i, i gjinet treni. Kemi ba çmos. Edhe për punë financimit aty, bo kemi bo gjithçka. Veç, Faleminderit, veç mos, le të vazhdojmë. Faleminderit shumë. Valla nëse muni me m'nimu n'qit drejtim, edhe kush do qoftë që m'nimon mi shkollu qit vajzë, kurrë n'jetë s'kam mi harru. Vallahi na të atyre kena mundu veten kam i lo keq e pa, pa i nimu se lo. Veç ju ko vajzë e sjellshme, vajzë e ndershme. Shumë. Një vajzë e shpisë. Çka me thonë, kjo e ka tregue edhe punën, edhe shërbimin ndaj prindit, edhe dashurinë ndaj shkollës, përkushtimin e krejt. Për qata edhe po kam qef me e shkollu deri t'e kryjnë fakultetin. Faleminderit baba. E ma i bijazit, na ka marrë malli me ju pa. Pse je kaq e lodhur? Po po mundohna me mësu qështu për shkollim edhe për mërzinë e babës. Jo e bi, hiq ki çka mu mërzit as për babën fort mirë është na s'kemi ndihmu sa të mujna. Ah, kja. Fletore ka baba. Kja edhe kjo rrugëve carës po shkon. Ka pa këto të mësu. Veç ne të vazhdo të kjo cara shkon në shkollë dhe hin punë se kjo ka kjo ka dhe ma letë. Kjo kjo ka dhe ma letë. Që sa sa i bo se kjo ka kallaj shumë. Po, me mujtë kjo me kry një herë të një një madhe kësaj. Po dhe. Punësohet dikone, Po do, po shta po them që kjo ka ma letë për këto spi... Jo, po gjithkush e ka në fushën e vet, po letën këtë kohë mu shkollu. Po qa po i vy shkolla, ma mirë me, mirë me naj punë me nimu babës, familjes. A, bre vlla, a, bre vlla, bre vlla. Nuk është ashtu o vlla. Po pse bre hoxhë, qa ka të keqe mu shkollu e me punu, e me nimu familjes. Po shkolla dritë e mirit është. Pse o bre Dritë e shpisë e familjes. Dhe aty Ma aty mirë vajza me nejtë shpije me punu diçka se më mirë me shkollë. Aty në kokë në të mësme. Shyqyr se jeni mirë. Ne mëse. E, vlla, do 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 pak me më marrë në vete se nuk ka ditë e këtyne jeshit. Do të vazhdo me pas me ka të kënaqur që që ka vajzë që mëson në shkollë. Faleminderit o vllazën, shumë. Po po më çudit more ky. Kur s'pa ngatiset. More ky. Hajde që s'munët të s'don një një mu. Mu më fër më fër po më çudit djali se për ky e vetë ka një kohë të moshme. Ky e man ato të moshme në hala po ky edhe ky vjen në tokë. Po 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 më çudit ai i ri. Tu e pa çfarë gjendje, qysh po shkojnë punët e qysh po si, e me koqitu me to pak e kem zor, se këto kallaj, se ky ky e ka domethënë është me thotë të moqmen, u met në qato. Duhet me ngatis more një herë, more me pa. Duhet, duhet, duhet. Hoxha mujtë. Ka do. Pa u lodhe. Jo, jo. Qysh ka lodhe? Mirë, mirë. Une. për ty veti, se për ata dy tjerët. Ani, Po, po, se më intereson puna me ta. Hiç. Jo, jo. Valloj, si mos me ka gjallor të mitë, ata. Qash, mirë, i qash. Mirë se erdhe aq. Që e shitë. Tragjedia të mia. Mirë se erdhe aq. Po, po, vlollë. Jo, jo, jo. Të ja për libër, bre? Qa ke? Libër. A të më thonë që s'do me po një në dora, a të më thonë njëherë. E qu që ta ka një Qu! Oq, qa po bën ti? Valla, që po jo është shto, dhe. Qysh po ka me të? E? Mirë deri që tash, po tash bo, po që të dy motrat, që ti ma kanë tro. Po, po. Janë rrë për shkolle, janë rrë për shkallavona. I që po ju bëj shkolla? Po, a në bjo thonë? E, po, dhe po. Bil, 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 a në kjo baba janë, 70 e kusur vjet, u bu me vend fëmijëve. Po, dhe po. Këtu i mashtrujnë. Dhe që si farë fëmijë, dhe që si farë. Ja, shkollë, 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 qa ku me ty shkolla? Qa ku me ty? Ka të që ti vllau tanë, se s'pja len fjolla janë. Qa s'ka që ju shkolla? Valla, s'po di qa me thonë. A? S'po di qa me thonë, veç pse m'vje dita. Ma shumë tash me pos qef me ma morë Zoti çka po m'bon ky, se atëherë kur u gëzu, që jem gëzu e kur ma ka falë Zoti. O, vegën, që knena do e pej qik, që knena do e vegën. Kur ma ka falë Zoti, Po? kur ma ka falë Zoti, kum qitë një herë pushkë. Ho me ma morë sot, 10 herë qes. Qysh më ato? Po, po. Lebre, bo, mos të gjë. Do honën e ke loma? Po, dhe, kum lonë. Mos po tutësh me gru sot, po. Ja, Ha? jo, jo, po. Po, pa dy ditë e len, 5 ditë e dhezë, apet e len një muj. Jo, jo. E një jo, e pënë një jo, jo. Që është i vinë atë u... Po, dhe po. Po i besa mirë e kise, se kur u po me i pi gjithë kush, unë e shima krejt. Qe? A, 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 a u bot ma zi? Pero kjo as një fjallë nuk ta fol, pa ta shu një, një grep. Po, po, ka një grep. Po shallaj, a konë që është edhe kërë kujri. Valloj, di. Kur e kojri, u ku pak ma ndrysh, po tash, Ja. alo, Qëtu, qëtu dyja, qëtu dyja, këtë e kanë e kanë lazdru edhe to. U lazdre ke njeri ton jetën. toni. Hajde me kojri, dhe njeri mu lazdru. Po, Po, burre, plak, mu lazdru, me i me mend fëmijëve. Po dhe, E kuku për mu, se për qitu ish dosht me qitë pushkën e. Për qitu ish dosht me qitë pushkë, e jo për ty. Që mrapsht ma ke kthy shpin, e ti ma ke shtu edhe smujnë. Ani kër po vinë ata të mizalor. O, e pe ti bojnë një vend. po, po një vend, ta treti kanë. Ti je ma i forti, halal të kuftë. E, po. Halal të kuftë, ty të kam iqë. Kum go ty pak une. Allah, e edhe atë ty po. E, Po ku e që i dreqës. E, Mërë, mërë, mërë. O, vend si me na përkron neve e baben për mu shkollu, ti shkon e përkron vllahun. po mirë, po, është, po qa po të mi shkolla, ma mirë me rëmë në Që- shtëpisë. A pi ko për dora atë motrën tonë me do të dy atë jashtë. Hajde neshta. Jashtë, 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 Valla, jashtë, valla, me jashtë, to jashtë. po dal. Jashtë. Rrini ju dy, Ec edhe ti. rrini ju dy, hajde. Ec. Që po me mend fëmijëve, por e kë? A, Me mend fëmijëve. po, po, kë, kë me me fëmijëve që. Shumë që të mi janë më të mira. Mirë se erdhe. Mirë se tjetë. Faleminderit që keni marrë mundin me ardhë deri këtu për vizitë. Ju më keni dhënë vullnet, i ku menu gjatë fjalë që më keni thënë. Edhe ma ka mujt ai vullneti e dëshira këtë anën e kundër që më thëshin mos me vazhdu. Po ju betohna që mas babës, ju jeni ata që më keni përkrah mas shumti, me gjithë çka që keni mujt. E unë këto jo kthefsha me të mira për të mirë. Veç mos tani thorë. Jo, është pak, hala kena me ardhë grupe, e kena me t'ndihmu me t'jep vullnet, me vazhdu shkollimin ti. Faleminderit. Na vjen mirë që je bashkangjit edhe neve, për në fakultet, shpresoj që ka me shku mirë. Dashtë Zoti. Baba më ka mësu që diçka që niset me zemër, ja del gjithmonë. Edhe unë kum pas vështirësi, po tash ja kum nis vitin e katërt, jam tu diplomu, e të mujsha me krye me hi dikun në punë. Ishalla, krejt mundohum për një jetë më të mirë. Po ju më keni përkrah ma s'shumti mas babës edhe kësaj motrës tem. E unë du që edhe motra eme me shku hapave të mia, po ishalla kjo nuk ka me i pas ato vështirësi që i kum kapërcy unë. Për këto qoftë gjithçka ma e lehtë. Puna me vllaun ça u bo, a qashtu njajt hala a? Pa puna me vllaun, po ça me bo bre, i keq i mirë, ai është vllau jem. Po ai po ngutet, nuk po e analizon sa duhet. E di që është kundër, po unë s'kom mu nalë, unë du me vazhdu. Më keni jep ju vullnet, e unë du me vazhdu me shpresë që edhe vllau një ditë ka me pa që është ma e mirë kjo për neve dhe ka mu të paktën kësaj motrës nuk kom ja nuk kom ju bo pengesë qysh më ka bo mu. Shpresoj. Na kena me vazhdu me të përkrah gjithmonë, deri në fund. Faleminderit. Përkrahja jonë kurrë s'ka me të mungu. Faleminderit, faleminderit. Ju paça juve. Gjithë. Jeni të tepru. Shumë jeni të tepru. Pse bre vëlla? Ça po të bojna? Që po më shku dora? Qa ju ka tek e pa shkollë? Po pse bre vlla mos me shkollu? Çka po ju duhet me shkollu? Me nimu babës, me të nimu edhe ty. Te me nimu mu. Te me nimu babës. Dora për dorë ka nevojë bre vlla se jo njëri për njëri. Vlla t'u kisha lut me më kuptu. Çka dush me më të kuptu rreth shkolle? Po të lus si motra vllaun me më kuptu me vazhdu shkollimin. Kum thonë ju një herë dhe ju, kush ma piti. Po pse bre vlla, a ki naj arsye? A për fjalë të njerëzve po don me i lanë motrat e tua të paarsimume në këtë shekull? Oj Sara, pse po munohesh kaq? Kum thënë ju, jo ko më Edhe, po e këty, e që këty e Qa po me atë letë? Mos për të një dytë në zeta, se ju veç ka ju shkon shkolla, keni marak peshe. Hmm? Nga? Kur që nuk ju shkolla ju? Tash e ki kohën e martu. Edhe. Shka në shpitale. Hajde po shkolla ishe që tash. Po kujtin ti kanë e merë, me kanë martuar. S'të lenë ai shu me punu, qe? Qa po ndrejt? Veç po e harxhon edhe qëto pare që i kena, edhe kur shumë. Masi e keni pizat edhe babën. Babën nuk e kena pizat na. Po baba e ka pa çka është më e drejtë. O drejtësia baba nuk ka fëmijë me pizat na. Që kap një mëj babës në sen që të se u mbet keq, fshija burrin, fshija shpin, gatuj që të për neve edhe shkolla jote që kjo është. Le të jetë hera funit që ma përmen shkollën. Edhe tjetra, mos je rastisht të dalë qytet. Mos je ka rri me najkan. Jo vlla, pse? Qa pishon do farqikash, një farë mësusje, çka po bin, të ka njëherë, çka, mos, mos i ke lidhë muhabetet me të, çka? Ato vlla janë shoqet mia. Shoqe? Kur u bone shoqe ti me të? Si karakteri ki me i përza musafirt e me i përbuz? Qa kanë me lyp ato këte? Ato me kanë të mirat rrinë n'shpi t'vet. Pse s'rrinë n'shpi t'vet ato po dalin vijnë ty. Çka i kam unë aty, çka i kam unë aty? Nuk i ki kurgjo. Po te shqiptarët është traditë që kur dikush të vjen musafir me prit, e njofte s'e njofte e kushdo koft. Hajde. Ti po më kallzon për këto tradita.